Miqtë e Reze Dielli, vazhdojmë të jemi sërish bashkë në transmetim të drejt për drejt. Besoj ju tashmë jeni mësuar që çdo të hënë në këtë orar ne takohemi me avokatin ton, Alban Dura, i cili edhe në këtë mëngjes është këtu pranë. Ne do të diskutojmë një tjetër çështje të rëndësishme. Përshëndetje, faleminderit që jeni këtu. Përshëndetje, mirëse u gjeta. Në fakt është gjë pozitive që ne javë pas jave trajtojmë çështje të ndryshme dhe në aspektin ligjor, duke informuar më tepër shikuesit, të cilët kanë pak informacion në lidhje me temat mbi të cilat ne diskutojmë. Sot do të përqendrohemi pak tek dhuna në familje. Apo jo, fjala dhunë është e hasur shumë, prej shumë vitesh, prej shumë brezash, e dëgjojmë, diskutojmë për të, ligji ekziston, ka pësuar ndryshime, dhe pikërisht në këtu do të fokusohemi. Po le të themi, fjala dhunë nuk është diçka që ka lindur sot, apo jo, është një gjë e trashëguar dhe historia flet, ka historikun e vetë, apo jo, çfarë mund të themi lidhje me këtë gjë, si është e kaluara dhe tashmja? Atëherë duhet të japim një përkufizim çfarë do të kuptojmë me dhunë. Dhuna është çdo ngacmim fizik, psikologjik që i bëhet një personi gjatë një jetese. Dhuna në familje do të thotë që këto ngacmime bëhen, domethënë nga një person i familjes. Pra qoftë bashorti, bashortja, i linduri, i paralinduri, motra dhe vllai, domethënë pjesëtarët e familjes, të cilët mund të ushtrojnë dhunë nga një personi tjetër. Por dhuna në familje nuk është një fenomen i cili ka lindur së fundmi. Ai ka historikun e vet. Gjatë gjithë kohës së njerëzimit ka ekzistuar dhuna në familje. Ne mund të bëjmë një panoramë të shkurtër të familjes para viteve 45, që ka qenë një familje patriarkale, një familje tradicionale, ku femra ka qenë thjesht si një objekt në familje, pra ajo ka qenë e eshtur, nuk mund të ngrinte dot zëri, nuk ishte të drejta, vetëm thjesht merrej me punët e familjes, përdorej si kafsh pune, dhe privohej nga shumë të drejta të cilat femra e fitoi pas shlirimit, pas viteve 40, pas luftës së dytë botërore, ju dha një ridimensionim të figurës së femrës, jo vetëm në arenën ndërkombëtare, në vendet vendet perëndimore, por edhe në Shqipëri pati goxha, ju dha goxha të drejta. Femra gjatë kësaj periudhe filloi që të integroj në shoqëri, të futej në punë, të përfshihej në botën e artit, në vendimarrje, të zgjidhej deputete, të zgjidheshin ministre dhe shumë të drejta të tjera, të cilat çështë e vërteta në atë periudhë, po ta krahasojmë me këtë periudhë, ne jemi goxha për rritjes së vërtetës, se jemi goxha mbrapa. Kemi bërë hapa pas, pra. Kemi bërë hapa pas, pasi femra nëse kishte dhunë nga bashorti në familje, ajo mund të ankojë në organet... Të drejtojë diku, po. Drejtojë në organet kompetente, dhe në qovë se shikonte që nuk kjo jetesë në familje bëj... E pa mundur, atyre ajo mund të zithe martesën dhe të ndishte jetën e vetë, të shikonte jetën e vetë. Shteti i siguronte shtëpi, mundësi jetese, po. I siguronte një punë dhe të ardhurat të mjaftueshme për të bërë një jetë me dinjitet si gjithë qytetarët e tjerë. Po pse diskutohet vetëm aspekti femër në lidhje me dhunën në familje? Ndoshta nga vetë historiku i nga vetë historiku, duke qenë se ne kemi qenë një shoqëri patriarkale, ka patur dhunë vetëm për sa i përket femrave. Gjinisë femërore. Janë raste shumë të rralla të cilat një bashkëshort që bashorti të dhunohet nga një femër. Ato janë mund të numërohen me gishtat e dorës. Mund të numërohen edhe në para viteve 90, kanë qenë shumë raste, por mos thënë që nuk kanë ekzistuar fare, por kanë qenë raste shumë të ralla, dhe meshkujt nga natyra janë duke parë që nuk mund ta denoncojnë dot, sepse ata duke qenë qenie superiore nuk mund ta ka përdim ose ta mendojnë. Duke e parë veten si të tillë dhe në shoqëri e kanë shumë herë më të zorshme për ta denoncuar si dhunë. Pas viteve 90 ka ndodhur shumë zhvillime ekonomike, sociale, shoqërore, të cilat kam bërë që dhuna në familje të rishfaqet prapë. Po, kemi një telefonat në studio, le ta mirëpresim një telefonues, cili me sa duket ka një pyetje. Alo, përshëndetje? Alo, përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Faleminderit që po telefononi në Reze Dielli. Cili është qëndrimi juaj? Unë jam në botën e martuar. Po. Dhe
e ka dojtuar, e ka vëmuda shoti për 3 vite e radhës, ka deshti njërë edhe si. Ka mbën një denoncim dhe përbohet një gjithë masakë në Durrës. Nuk e di që atëm. Vjena i burë një sikurështë të kurër gjukatës, e ka deshti njërë edhe si për 3 vite e radhës e vëmuda e masakëvar. Nëse kam një gjithë, kam zhujtë gotë nuk një gjithë, të kjo, ma mjërë desë, se që kam një gjithë, në lutën, kërkëm një përgjithë. Në mjërë dhe të kërkëm, bësotë. Po, pikërisht për këtë po flasëm, do të mundohemi që të përgjithë, në zonjë, falemderit. Gjatë emisioni zonjë, do të javim dhe si arimin për rasin tuaj specifik. Po, falemderit për falemderit për telefonatën. Na vjen mirë që qytetarët gjejnë guximin. Ne do dalim edhe tek pyetja e zonjës, por duke vazhduar në idenë të cilën kisha më parë, problemi qëndron që pas viteve 90 është faqur sërish një fenomen shumë problematik për shoqërinë tonë. Ky fenomen është rrjedhoi i problemeve ekonomike që kanë kaluar. Po, dhe ndryshimeve, hapja me botën, shumë ndryshimeve që i kanë ndodhur familjes shqiptare. Mund të themi që ka familja jonë, do më thënë, ka pësuar një tronditje të thellë gjatë këtyre viteve. Vite e gjysëm, le të themi. Tranzicion. Dhe për fat keq, femra në këtë periudhë e kanë ndier veten shumë të diskriminuar, shumë të dhunuar. Duke humbur dhe ato të drejta që ndoshta kishte fituar. Duke humbur të drejta cilat kishte fituar para viteve 90. Kjo për arsye ekonomike, duke qenë se në një lidhje martesore, ato kanë qenë të detyruar për të duruar dhunën nga bashortët e tyre, vetëm pse, domethënë, nuk kanë mundësi ekonomike, nëse ato do zgjidhin martesën me bashortin e tyre, atë nuk kanë asnjë mjet për të jetuar. Madje hasin fenomene të tilla që mund të drejtohen edhe në shtëpinë e prindërve, edhe që andej kanë një përjashtim, sepse ekziston ajo shpreha që mua nuk më pëlqen ta them që vajza është derë e burrit, por kështu thuhet. Për fat të keq, edhe pse ka, domethënë, ne inspirojmë që të antarësohemi në strukturat e Bashkimit Evropian dhe aq më keq, domethënë, që ekzistojnë këto mundësi të prapambetura, të kaluara, të cilat para viteve 90, për të së vërtetës... U tentua që të... Jo, u tentua, po realisht, dhe me thënë, të flasim drejt, në atë periudhë femra ka fituar gogja të drejta. Pra, panorama është për të ardhur keq në situatën që në situatën aktuale, madje edhe rasti që zonja nga denoncoj tani, duke parë këto fenomene, legislatori shqiptar ka parë të udhës si e të nxjerrë një ligj, për mendimin tim ky ka qenë një ligj shumë i vonuar, ligji për mbrojtjen e grave, për mbrojtjen nga dhuna në familje. Çfarë parashikon ky ligj shkurtimisht dhe ndryshimet që janë bërë nga një periudhë kohore në tjetër? Atëherë ky ligj është miratuar nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë në vitin 2006 dhe nga viti 2006 në vitin 2008 dhe vitin 2010 ky ka pasur ndryshime. Përmirësime, për të mirë të personave cilët dënohet. Ky ligj në vetvete mbron pjesëtarët e familjes nga dhuna. Bashortin, bashorten, motrën, vllajin, fëmijët, prindrit, pra të gjithë personat cilët jetojnë ose bashkëjetojnë në një familje, sepse mund të ndodhi që mund mos të kenë një martesë ligjore dy bashortët, por ata bashkëjetojnë me njëri tjetrën. Mund të kenë fëmijë, por për arsye të ndryshme ata nuk kanë bërë. Nuk janë celebruar lidhjen e martesës në formalisht. Aspekti ligjor, po. Atëherë ky ligj në momentin që një nga bashortët shkon pranë organeve të policisë, drejtori i gjykatës me një kërkesë, domethënë për mbrojtjen nga dhuna në familje, atëherë gjykata me një vendim vendos rast pas rasti, varet se si është dhuna në familje dhe vendos që një nga bashortët mos i afrohet shtëpis për një distancë të caktuar. Për x ditë dhe për një distancë të caktuar. Gjykata vlerëson rast pas rasti, duke qenë se legislatori ka parë që familja është një institut shumë i rëndësishëm për shoqërinë, ka menduar që ky ligj domethënë rregullon ose më saktë i përmirëson marrëdhënie familjare, sepse mund të ndodhi që një nga bashortët që ka ushtruar dhunë mund të pendohet, ose mund të ketë bërë të nga një rrethan e caktuar, e kondicionuar nga një rrethan e caktuar. Pra, vlen gjithmonë rast pas rasti. Rast pas rasti, kjo jep një mundësi të dytë
bashortit i cili kryen këtë dhunë. Pra dhuna nuk është vetëm dhunë fizike. Kemi shumë raste të cilat përballen me dhunë psikologjike, dhe dhuna psikologjike e vazhdueshme është shumë më e rëndë se dhuna fizike. Në rast se ne kemi dhunë sistematike, atëherë legislatori i referohet kodit penal i cili ka sancione më të larta, më të forta për bashortin që bën këtë dhunë. Që ushtron. Që ushtron këtë dhunë. Dhe kjo mund të arrijë varet nga dëmtimet që ka shkaktuar familjarit dhe nga me gjop deri në 2 vite burg mund të penalizoj bashorti ose familjari i cili ushtron dhunën familje. Po kjo është vlerësohet gjithmonë sipas situatës. Vlerësohet rast pas rasti. Kush vlerëson në këtë rast? Ai që vlerëson është gjykata. Po cilët janë persona të cilët mund të avë në lëvizje gjykatën? Po. Atëre të gjithë pjesarët e familjes, të gjithë familjarët, të cilët janë viktima nga kjo dhunë, mund t'i drejtohet një poste policie, mund t'i drejtohet një shoqate e cila merret me këtë rast. Në rastin konkret, zonja që telefonoi, atere, si duhet të veproj? Zonja që telefonoi duhet t'i drejtohet organit të policisë, mund t'i drejtohet një avokati dhe të bëj kallëzim lidhur kallëzim penal lidhur me këtë, sepse kjo dhunë që nga dhunë 3 vjeçare. Ai, domethënë, ka tentuar që ta dhunoj fizikisht atë. Ai nesër dej mund të edhe kemi raste, domethënë, fatkeqësisht të tilla, të cilat shoqëria jonë është prekur mjaft këto vite. Ajo mund të bëjë edhe një kallëzim për kanosje, domethënë, për vrasje. Kështu që rasti i zonjës është një rast ekstrem, këto janë raste ekstreme, cilat unë si avokat do t'i këshilloja përderisa këta dy persona nuk e kanë gjetur gjunën e përbashkët gjatë tyre viteve për të jetuar në një familje dhe për të ndërtuar jetën, atëherë është e kotë që ata të jetojnë. Po, absolutisht nuk bëhet fjala për një gjë të tillë. Vërtet familja është një institut i shenjtë për shoqërinë tonë, është një institut i shenjtë për gjithë qytetarët. Por jo, do më thëmë, kur për 3 vite ushtrohet një dhunë sistematike dhe... Po kemi dhe rasta dhe me sa duket, me sa kuptova nga telefonata e zonjës, e cira ishte shqetësuar për vajzën e saj, kjo dhunë jo vetëm që vazhdonë, por kemi dhe rasta që bashkëshorti tentonte të ndahet, mund të ketë bërë kallëzim penal, dhe përsëri çështja është pas zgjidhje, si veprohet në raste të tilla? Kemi shumë raste për të ardhur keq këtu. Po është për të ardhur sepse ky ligj në vetvete rregullon. Kush e ndjek, kush e rregullon këtë marrëdhënie? Ky ligj, domethënë, kërkon ndihmën e Ministrisë së Drejtësisë, Ministrisë së Rinisë dhe Çështjeve Sociale që bërë së fundmi, Ministrisë së shëndetësisë dhe një sër ministrisë dhe institucione shtetëra, të cilat janë të përfshira në këtë ligj. Sepse mund të ndodhi në rastin konkret kur ajo femra kanoset nga bashorti. Ku do të shkojnë? Ata nuk mund të jetojnë dot në një familje. Atëherë ky ligj e merr të bashortin dhe e sistemon në një shërbim social, në një qendër ku aty ka gjithë asistencën e nevojshme, duke filluar nga psikologu. Edhe e mbrojtur fizikisht, por i siguron ushqim, i siguron një trajtim psikologjik, në qoftë se ka pasur trauma, ka specialistët për katës, këshillim ligjor. Dhe nga ana shëndetësore një kartë verifikuese, le të themi, për situatën. Derisa të sheshojnë këto problematike. Po kur shikon që kjo është një vepër penale që bën bashorti, atëherë personat cilët asistojnë ose punojnë në këtë qendër, marrin sinjalizim nga bashortja e cila është dhunuar dhe me njerë bëjnë kallëzimin penal në organin e policisë. Dhe personi ndalohet? Pa tjetër, personi ushtrohet një procedim penal, pasi kjo është një vepër penale dhe ai mund të bëhet shumë i rrezikshëm për bashorten. Mund të japim një informacion për këtë qendra që merren me trajtimin. Duke qenë se unë kam patur një eksperiencë time personale gjatë kohës kur kam qenë student, pra në qendrën për nisma ligjore qytetare, e cila drejtohet nga profesoresha Aurela Anastasi dhe Aurela Bozo. Kjo qendër asiston falas për të gjithë personat cilët janë të dhunuar, qofshin këto femra apo meshkuj. Dhe çështja mund të marrë një drejtim? Mund të marrë një drejtim, ato asistojnë, bëjnë këshillim ligjor, këshillim psikologjik dhe mande edhe
trajtime, do më thënë, asistime të veçanta, referim në ndonjë qendër sociale ku shikojnë që personi cili është i dhunuar ka nevojë për një trajtim specifik pra një shërbimi social, dhe kjo është një nga qendrat e cila ka kontribuar shumë për në këto vite për shoqërinë tonë. Megjithatë, kjo është ende një vazhdon të jetë një plagë e hapur dhe plaga që qëndron në faktin e mos zbatimit të shpeshherë të ligjit ose mos pasjen e kapaciteteve që ne të përballojmë këtë situatë kaq problematike në këtë përqindje të lartë që kemi. Kjo është e vërtetë, por do të thoja që edhe informimi lë shumë për të dëshiruar. Në çfarë aspekt? Në aspektin se personat cilët janë të dhunuar nuk kanë informime se kujt institucioni duhet ku të drejtohen. Po ja, një person është i dhunuar, bën denoncimin në një komisariat përkatës, siç thatë ju. Në komisariatin e policisë nuk jepet informacioni se si duhet vazhduar ose në gjykatë, siç rrugë duhet marr kjo çështje. Patjetër, nëse personi i cili është i dhunuar shkon pranë një organi të policisë, atëherë personi i cili merr këtë kallëzim është brenda ka një seksion të veçantë lidhur me dhunën në familje, i cili e sankcionon ky ligj dhe personi është i specializuar tamam vetëm për këto raste. Pra nëse ky shembull që ju morët shkon pranë policisë, atëherë do t'i japi të gjithë informimin e nevojshëm, përveç se do bëj atë kërkesën, përveç se do ketë një bashkëpunim me një qendër ose me një avokat i cili paguhet nga shteti për të problem, atëherë do t'i japë edhe një informim lidhur me ekzistencën e këtyre shërbimeve sociale, të cilat i vinë në ndihmë personave të cilët janë të dhunuar. Mendoj që kuadri jon ligjor është një kuadër të themi i plotësuar, pasi ne kemi nënshkruar edhe marrëveshjet ndërkombëtare, të cilat janë ratifikuar nga kuvendi ynë. Dhe duke qenë se ne jemi pjesë e tyre, më thonë, jemi të detyruar për të zbatuar. Edhe në qëse ne nuk do kishim të ligjë, atëherë ne ishim të detyruar sepse janë marrëveshje ndërkombëtare që duhen respektuar. Përderisa ne jemi bërë pjesë e tyre, normalisht janë marrëveshje të cilat janë detyruese për shtetin shqiptar. Për shtetin cili aderon. Dhe ky ligj, si asnjëherë tjetër, duke qenë se është ndër ligjet e para të cilat është propozuar nga 20.000 votues, e iniciuar nga qendra për nisma ligjore e qytetare, ka detyruar kuvendin ton që ta miratoj si ligj. Dhe, kjo emision, ne prandaj synojmë që të informojmë. Prandaj, ju falenderoj shumë që keni krijuar një rubrik të veçantë për këshillim ligjor, sepse jo të gjithë personat të cilët janë të dhunuar nga dhuna në familje, nuk kanë informacionin e nevojshëm se ku të drejtohen. Ashtu si kurse ne nuk kemi një informacion për një problem të saktuar, ashtu edhe këta persona, duke qenë se nuk janë asur më para nga dhuna në familje, atëherë nuk dinë se ku të drejtohen. Pra është një punë shumë e madhe që duhet bërë nga gjithë aktorët e shoqërisë sonë. Ne prandaj synojmë, ku mendoni se çalon çështja, jo vetëm në aspektin ligjor, por edhe në aspektin, duke filluar që nga mentaliteti, cilat janë pika që vlen për të korrigjuar në shoqërinë shqiptare për momentin ku jemi? Patjetër, unë të po e ilustroj me një shembull nga praktika ime që kam zhvilluar pranë kësaj qendre, kur isha student, ishte një femër e dhunuar e cila shkonte pranë organit të policisë, ky ligj sapo ishte miratuar, personat cilët punonin në këtë seksion nuk ishin informimin ose trajnimin e nevojshëm për të dhe nuk i merrte denoncimin punojësi policisë. Duke i thënë që kshu e radhë dhe u ngruan në shtëpi, domethënë i duket si një absurditet dhe një problem i çuditshëm, domethënë dhe nuk jam merrte këtë përsipër si problem. Nuk jam merrte fare, nuk e shënonte fare si evidencë, derisa zonja, e cila ishte e dhunuar, u drejtua, domethënë, pranë qendrës ku unë asistoja ose bëja praktikën. Pra është një rast konkret që ju... Pra është një rast konkret që edhe vetë punojësit e policisë nuk ishen të informuar. Atëherë, unë fakt do duhet bisedoni më tepër, ndoshta mund ta vazhdojmë dhe emisionin tjetër këtë çështje, pasi është një çështje që nuk mjafton një hapësirë vetëm për ta sqaruar. Gjithsesi unë falenderoj që ishit këtu. Besoj kemi ndihmuar shumë qytetar me atë që kemi thënë dhe me informacionin që kemi dhënë. Do të shihemi sërish javën e ardhshme. Faleminderit. Faleminderit.
Mishë të rezë djelë dhe unë i falenderoj që në ndoqët dhe sot në apsyre në avokatit, ku besoj që keni mësuar mjaftueshëm për dhunën në familje.